Jemi përsëri së bashku, vjojtë jemi në studio me zotin Milejm Zeka, tek sa kam përshëndetur edhe pak qasë në më pare dhe zotin Kreshnik Spajiu dhe zotin Genc Burimi, të dy larkë Shqipëris, por me besoj mëndje dhe zemër këtu dhe opinionet të ndryshme, lidhur me situata të ndryshme. Filimish, dhe doja nga një koment shumë shkurt nga ana e të dyve, filimish zotin Spajiu e më pas Burimi, lidhur me fjalimin e Ramës në Berlin, vetëm pak qasë në më pare, kritika ndaj bashkimit Europian, nuk në ndihmuat me vaksinat, në ndihmoj Erdogan, ndoshta këtë herë është mundësia që ju të tregoni që jeni pranë nesh me krizën energjetike dhe ekonomike. Spahiu dhe pastaj Burimi. Po. Pyetja është për fjalimin po, fjalimin e sotëm apo para dy ditëve? Për fjalimin e sotëm shumë shkurt, duke qenë se pati kritika ndaj Bashkimit Evropian, pastaj do flasim gjëra gjatë për atë të Strasburgut. Po, mendoj që Rama po kalon në një lloj inflacioni në kritikat që i bën Bashkimit Evropian. Sigurisht që unë pajtohem me qëndrimin që ai mbajti dy ditë më parë në Këshillin e Europës, por tërësisht mendoj që nuk duhet kaloj në një eufori të kritikave pa fund, sepse unë nuk mendoj që Bashkimi Evropian është fajtor për gjendjen ekonomike, politike apo shoqërore të cilën kalon Shqipëria. Domethënë edhe kritikat duhet të kenë një farë mase, sepse ne si shqiptarë shpeshherë kemi, sidomos elita politike, e ka dashurin dhe urrëtjen i ndan një fije floku, dhe besoj që kritikat e sotme kanë qenë pa vend dhe disi të tepruara, edhe justifikimet apo argumentat për t'u kthyer variantit vaksinës, mendoj që qëndronin, po janë inkoherente. Do më thënë, të mbështeten tani të kënjë analizë politike duke adresuar vretjen ndaj Bashkimit Europian përsa i përket vaksinës, duke u referuar shtetit i cili në mbështetit me vaksinën, unë them është tërsisht pavëm. Aktualisht, shumë shoqëria po grupe politike ka një qëndrim krejt tjetër edhe për vaksinën, mos i hymë kësa historie. Kështu që do të thoja që sot mua më duket i papranueshëm pozicioni Edi Ramës, ashtu siç kam një qëndrim krejt tjetër me fjalimin e tij të mbajtur ditit më parë, pasi mendoj që për çështje në cilat preken interesat kombëtare, edhe sikur të ketë rezerva, ne duhet kemi pak kulturën dhe të krijojmë një lloj tradite të një lloj uniteti dhe konsensus si mbar politik kombëtar të gjithave forcave brenda në Shqipëri, Kosovë, po dhe më gjerë, që kur ne ballafaqohemi dhe trajtojmë tema që preket interesi kombëtar, nuk duhet sulmojmë liderët politik, sepse mendoj që më shumë kritika i kemi bërë ne shqiptarët e Edi Ramës për këtë çështje, se sa vetë Europian duke. Më mirë të shtiret si patriot se të shtiret si tradhtar. Të kuptoj. Edhe sikur ta ke bërë për 1000 motive të paqëna apo interesa ti personale, përsëri nuk ka rëndësi. Rëndësi ka që e prezantoj Shqipërinë me një qëndrim patriotik për të mbrojtur një interes kombëtar të nëpërkëmbur vite më parë. Dhe fatkeqësisht sot kundër këtij qëndrimi dalin ata të cilët e votuan në raportin e Dick Martin. Është e papranueshme që kjo opozitë, e cila me përfaqësuesit e saj e votoi 11 vite më parë në Këshillin e Europës raportin e Dick Martin, sot jep kritika ndaj Edi Ramës. Mendoj që duhet heshte, sepse ka një përgjegjësi kombëtare dhe politike për ballë shqiptarëve. E kuptoj. Po, Burimi, edhe ti një përshkrim të opinionit tënd sa i takon dy zhvillimeve dhe dy fjalimeve? Po, tek zhvillimi i dytë jam totalisht dakord me paraforcin, bilës bërë një koment në kanalin tuaj pasi bati kalimin në Strasburg, është, për mua është ishte një gjest historik, ishte një tërmet, a do mbajt mëndë, si që mund mbajt mëndë, thashtë një moment, vrasja e sa të pashtoptar në këmës Parisit, nuk ka rëndësi nëse jo vrasje e ndryshoj apo jo kursin e historisë Shqipëris, a i gjest mbajt mëndë, kështë do mbajt mëndë në këgjesti Ramës për mendimin tim në Strasburg, dhe zhgabim total që neve të bëjmë autogol, duke akuzuar njëri tjetrin, mund ta kishe bërë shumë më mirë fjalim, sigurisht, mund ta kishe bërë në sinkronizim, në koordinim me gjithë faktorët, kosovar, opozitar, gazetar, diplomat, historian, kishim shkuar me një diskurs më konstruktiv, më të ndërtuar mirë,
por gjesti ishte fantastik, i vonuar, 12 ditë më vonë, pse se bëri përpara Berisha, pse bëri përpara Metër, pse bëri përpara Rama 1, pse bëri përpara Rama 2, Rama 3 e bëri, don takt, Aziz do ndryshoi për paktën që fjalim në Metër. Tek pika e parë, se fjalimi sot në Berin nuk e ndoqja, por nuk më habit, Rama është atë vazhdën e, si thua, Erdoganit, që i ka si tutor, mendor e intelektual, nëse ka pak i tretë Erdoganit, që bërtja e më mirë është sulmi. Këtë Erdoganit tregoi në kohën e kujtohet, kur na futi 1 milion refugjat sirian, hapë ato dyert, ato digat, pa. Për të kërkuar pas Europës 3 miliard euro si një lloj gjobe. Sot Rama nuk ka asnjë fuqi ti për ti për gjobe Europës, por thjesht leh dhe bën këtë sepse mbrojtja më mirë është sulmi, duke ditur që Europa për e kritikon ashpër në lidhje me amnistinë fiskale, ky hap tema komplet pa kuptim. Ashtu se dhe mbrëmë isha një kanal televiziv kosovar, ku se kuptoja një ai analisti, i thosht të Europës pëse së puna pse po tallin me vizat. Do të thotë dini që nuk Europa si ka asnjë borxh shqiptarëve, as edhe një borxh. Jemi neve që duhet të kemi një konstruktim të tillë të brendshëm që të bëjmë të denjë për atë që kërkojmë. Pra si Rama dje, ashtu e Kosova sot, për minimit do të presë, sepse ajo që për vizat dhe 13 tor ishte diçka fantastike, u hap pa? Si pari, mos të adoptojmë Europën një diskurs që këta i nervikos shumë, sepse Zelenski nga njerë dhe aji ku shkone dhe të pronë, Europën të poqë as edhe i njerë jutë. Në regull, mirë, se dua të komentojmë të tre së bashku, por duke qënë se jemi në lidhje Skype me Spahiun edhe me Burimin, mund të ndryni kur të dëshironi, jo? Se të keni prioritet për shkak se jeni dhe largë. Dua me ndimën e regjisë të shojmë pak momentin e takimit të parë mes Ramës dhe Kurtit pas fjalimit në Strasburg, se është i rëndësishëm, jo vetëm për mënyrën se si erdhi takimi, por për faktin e deklaratës që bëri Kurti pas fjalimit, ku tha nuk e kam dëgjuar, se nuk kam pasur mundësi se kam qenë i zënë. Milaim Zeka, fillimisht, e më pas me lidhje direkte, po. Të komentoj një takim këtë video që është përnda. Video dhe reagimin e Kurtit pas fjalimit. Shiko, tani kjo video për mua shumë simpatike, është shumë evropiane, mënyra e sjelljes edhe të Edi Ramës edhe të Albin Kurtit, ishte jashtëzakonisht miqësore, ishte një humor, dhe sa i përket deklaratës të Albin Kurtit, se Gjoja nuk e ka të gju fjalimin e Edi Ramës në Këshillin e Evropës, ne të gjithë gazetartë e ditëm edhe ishim të vedishëm që aje kishte dëgju, se s'kishte shansë teorike se 30 sekonda më vonë e komentoj duke thënë që adresimi ishte i gabuar. Si pas Albin Kurtit, adresimi do duhet bëjnë Beograd e jo në Këshillin e Evropës. Sa i përket fjalimit të Edi Ramës dhe kritikave të tij në Berlin drejtuar Bashkimit Evropian, për mendimin tim janë kritika absolut me vend, sepse Bashkimi Evropian ka mbajtur qëndrim racist ndaj shqiptarëve, edhe është duke mbajtur qëndrim racist, sepse jemi i vetmi vend Kosova që nuk kemi marrë liberalizimin e vizave. Ne kemi plotësu mbi 95% të gjitha kritereve, por Bashkimi Evropian në shtallë me shqiptarë. Fillimisht në thanë, hajde voton e demarkacionin për caktimin e kufirit me malin e zi, e bem atë. Hajde bajen një gjykatën speciale, e votum gjykatën speciale. Një gjykatë puro raciste, një etnike, që gjykon vetëm krerë të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, tash po nxjerrin domethënë kritere tjera, jo kjo, jo ajo, dhe ne duhet ta themi hapur që është një qëndrim racist i byrokratëve të Brukselit dhe të Bashkimit Evropian. Unë kam jetu tanë jetën atje dhe jetoj edhe tash pjesën ndërmuese në Evropë, qoftë në Suedi, edhe ajo Suedia ime që më ka dhënë shkollë, bukë, nën shtetësi, gjithçka, ka qëndrim racist ndaj Kosovës, edhe ndaj Shqipërisë. Dhe ne duhet ta kuptojmë që përderisa këta ja dhon vetes të drejtën me ndërhy në çdo ligj në parlamentin e Kosovës dhe të Shqipërisë, përderisa evropianët i dhon të drejtë vetes ambasador të Bashkimit Evropian, edhe i Shteteve të Bashkuara të Amerikës që të ndërhyjnë çdo sherr mes pozitës dhe opozitës, të ndërhyjnë votimin e ligjeve, atëherë edhe ne kemi të drejtë me e kërku përgjegjësinë nga ana e tyre. Ju kuptoj. Mirë, Spahiu, si të duk takimi mes Ramës edhe Kurtit, miqësor,
është një marrëdhënie që po vjen drejt një afrimiteti apo është politike gjitha? Dgjoj, mendoj që Edi Rama edhe për shkak të profesionit tij i kushton 90% i anës formale sesa thelbit dhe përmbajtjes gjëra. Gestikulacionet, veprimet, artikulimet, veshjet, po ta vini re në çdo takim ndërkombëtar, ai përpiqet të bëj lajm me kollaren, atletet, këpucët, tutat, pantallonat, veshjet, gestikulacionin, takimet, përqafimet, dhe mendoj që i ka të kalkuluara, nuk i ka spontane dhe të rastësishme. Sepse me këtë merr 50% të vëmendjes dhe largohet nga thelbi i problematikave. Dhe nga ana tjetër, kjo mund të jetë pozitive, jo gjithmonë është negative. Për shembull, në raport me marrëdhëniet me Façin, unë nuk mendoj që raportet mes Ramës dhe më falni, raportet me Albin Kurtin, nuk mendoj që Rama dhe Kurti janë aq të dashur me njëri tjetrin. Përkundrazi. Okay. Në vetveten e tyre janë marrëdhënie të ftohta dhe të ngrira. Por Rama po tregohet shumë inteligjent, ndryshe nga presidenti i Kosovës Vjosa Osmani që po tregon një po tregohet një nënçore e vogël për te kostumit të presidentit të kryetarit shtetit, duke e shprehur atë nëpër fjalime, nëpër takime etj etj. Rama ndonse ka rezerva apo anasjelltas Kurti me Ramën, por Rama po mundohet ta kapërcej me gestikulacione në çdo takim që takohet me Albin Kurtin. Madje po ta vini re për shembull edhe mënyra se si e thret për shembull Bini thotë. Mundohet ta thret si shkurt, po nga ana tjetër brenda saj përmban edhe nuk e zvogëlon pak figurën e kryeministit të Kosovës duke e quajtur me shkurtime, duke e trajtuar si më i vogël. Pikërisht, prandaj po them. Okay. Duke e quajtur Bin, nën kupton Mr. Bin. Mr. Bin. Duke e kapur përsysh, do të thotë apo që e fut nën sjetull. Pra, gjithë gjestet e Edi Ramës nën kuptojnë që ai tallet me të fot zeka. Po, patjetër, domethënë e nën kupton Shqipëri Kosovë tredhë me guzhin, dhe Kosova nuk e nënkupton as guzhin, një aneks kështu si tip depo, pra në konceptin filozofik të Ramës dhe në mënyrën formale se si ai e prezanton publik, e konsideron që Albini nuk e kam në xhep. Pra këtë mesazh ai don të përcjell, por ndër tjera mundohet që të shuaj edhe ato bariera, le të themi, ai tregoi me këtë gest që nuk ka një hatërmbetje për deklaratën që dha vetëvendosja dhe Albin Kurti për raportin për fjalimin e tij në Strasburg. Pra, me këtë gest ai tregoi që pranon kritikën që vjen nga Kurti etj etj. Por pse e bën këtë? E bën sepse duhet keni parasysh gjithë kryeministrat shqiptar, duke filluar nga Berisha, Nano, Meta, Majko deri tek Rama. Mundohen të tregojnë që kanë autoritet tek shqiptarët në Ballkan. Sepse vetëm në këtë mënyrë ju rritet kapitali dhe bëjnë koncension politik në raportet me të huaj. Në qoftë se ata do jenë thjesht kryeministër të shqiptarëve të Shqipërisë dhe të kenë autoritet vetëm në Shqipëri, atëherë zvuglohet pushteti i tyre. Duke e kapur për qafe dhe në mësjetull Albin Kurtin, ai mundohet të japë një mesazh ndërkombëtarëve që kanë në kontroll Albinin, Hashim Façin, apo partitë të tjera, liderët të cilët janë të arrestuar, të tjerët, Jakupin, e tjerë, e tjerë. Dhe me këtë, a i mundohet përpiqet të thotë që për çdo negociat, apo bisedim, përveç raporteve drejt për drejta Serbi-Kosovë, mos më harroni dhe mua si lider i shqiptarve, si lider për te i shqiptarve, si lider i Balkanit, i diasporës, e tjerë. Pra, çdo gest i Ramës është, por unë dua të shtoj dhe një gjë, pajtohem me zotin Zeka, i cili bëri një prezantim brillant, ka një lloj racizmi të drejtë për drejtë, madje për te kufive të racizmit, në raport me qëndrimet politike që mban BE-ja me shqiptarët, me shqiptarët të cilët janë po thuaj se më pak se 1 milion që përfitojnë nga liberalizimi i vizave. Kjo BE, mos harroni, Gjermania vetëm për një muaj ka pranuar 1 milion ukrainë, pa llogaritur këtu afganët, sirianët, pa llogaritur të gjithë vendet arabe, pa llogaritur rusët, pa llogaritur gjithë vendet e lindjes të cilat kanë zbarkuar në Gjermaninë, në Belgjikë,
në Holland, Suedi, e tjera, pra miliona kanë zbarkuar si emigrant, po dynden, atëherë si mund tjetë kërcënuar BE-ja nga liberalizimi vizave të shqiptarëve të Kosovës, sepse po të llogarisim janë 1 milion shqiptarë, sa do uftojnë, po uftojnë 200.000, sa janë moshë madhore që të punojnë 100.000, që mon 100.000 shqiptarë që qëtë të ndajë në gjdo vënd BE-s, bëjnë 5.000 apo 10.000 veta kërcënojnë BE-n. Kjo është një urreti e cila po kultivohet dita ditës ndaj shqiptarëve në përgjithësi dhe shqiptarë Kosovës në veçanti. Pra ndaj unë ndaj të njëtin mendim dhe shqetësime e zotin Zeka. Desha vetëm dy gjera shkur që t'jallom kolegu tjetër fjallën, por du të themi diçka që Kreshniku është nga pak njës shumë të pakt në Shqipëri, ka pos pak gazetarë që i ke numru në gishta që e në morë në aspekt pozitiv me luftën e Kosovës. 90% gazetarëve të Shqipërisë, po flasë për brezin tim dhe të Kreshnikut, kanë folë për Kosovën sikur për Afganistanin. Do me thonë, e kanë pa luftën e ushtrisë. Si bëndi huaj. Po luftën, madje, gazeta Koha jonë me tituj bombastik thoshtë që uzun, u konfiskun armë të grupeve terroriste të Kosovës. Ne, une kam për cilë, kam bulu Shqipërinë 20 vite për logarit radio-televizionit suedez. Dhe, duhet hapet kutia e Pandores, ajo që pajtoj me Kreshniku 100% ashtë kjo, duhet hapet kutia e Pandores dhe të flitet me fakte. Cilët ish udhëhec të shtetit shqiptar, ma djelen postet të kryministrave, gjatë kohës luftës kanë marrë deri 60.000 euro mytë, do me thonë, cash, për kalimin e një maune me armë në detin shqiptarë. Një, dë, cilët gazetarë kanë qenë gazetarë të oborëve, pastaj edhe të oborëve të politikës shqiptarë në Kosovën Shqipëri, por edhe të ambasadorëve të vendeve të huja, sepse që se Bashkimi Evropian thotë ka korupcion Kosovë, po e marë Kosovën, edhe ka krim të organizuar. Kush e ka udhëheqë drejtsinë Kosovë? Kush e ka udhëheqë policinë Kosovë? E Uleksi, unë miku, dhe pytja fundit që të lëradhen. Pse Bashkimi Evropian... Se ka mendim ndryshe Burimi, pra ndaj doja të gjoj, apo? Ja, mirë dhe Burimi... Se po të drejtohet. Burimi le të thotë, s'po dhe gjoj Burimin. Po, Regjena, ndimoni pak me audion e Burimit në studio, që ta dhe gjoj edhe Zeka, po? Dhe pytja në fundit e kam këte. Pse Bashkimi Evropian... Apo të një pytje, Burim, se s'po dhe gjoj, kërkoj falje. Me shumë mëndje, por, jesi gjithë tjerët, godet Shqiprin, gazetarat, godet Eureksi, godet Europën, asfi nuk të bija Amerikanëve. Dhe këtu të një hëmbet pikë me mua. Me Amerikanëve? A në dëjë, godosin tash edhe Amerikanë. Po, po, a në mirë, mirë. Se Greqia se një Europën, nëse ju kë përpërëpsim, njëri të gjithë, aty ke respektin tim. Të kërkoj falje nuk po dhe gjë, a do në ta kritikoj edhe Amerikanë? Jepi. Po, une jo ma largë se dje në një studio televizive kam thënë që nuk ka pos njëri ma i korruptuar në histori politiket Kosovës se si se sa ish ambasadori Amerikan Christopher Dell. Ka qenë i përfshim 100 skandale edhe seksuale edhe ekonomike. Një, dë, ambasadori Amerikan në Shkup. Ka qenë i përfshir në viza, ka marrë, ju ka marrë qytetar... Në klasi për e mërën individual, o mila im, kjo së më interesojnë mua. Që që avena të metën dyre seksuale për i patë të tjera së më interesojnë mua. Po që ka të interesojnë me sulmu Ameriken, Kosova e Shqipria? Me sulmu në Shqarakisht? E këte roba që roba është raciste, janë fjallë të rënda dhe ty dhe Kreshnikut. E këtu jam në Fransë të digje gjotë ditë me Afrikanët, raciste, keni 10 vjetë, keni blokuar me vizat. Ishë një skandal i mas. Nuk i gjojnë një Kosovarë, një Shqiptarë, që shonë e fërume. Në momenti kur, kjo Europë hapë më në fund, debatin me vizat, në nivetin më të lartë. Në me, e bukë kjo parësye shumë pragmatike, sepse Zoti Macron nuk mund të një kërësisht tëftonte në maj, Ukrajinë dhe Moldavinë të bëjnë antarajtë të Europës. Macron nësë mund të bëjnë të po ashtu, sa këtë në Pragë, ku të përte Europën si një kontinent fizik europian koherent, dhe të një të jashtë Kosovën. Pra, kjo takimi datës 13 të torë, ishte të e për nësishëm. Po, s'fali, si një shenjë një një. Një minut. Unë s'pola për vizë, më falë, po më kesh kuptan.
Unë nuk fola për 10 vjet historikuar. Ky nuk është momenti të kritikohet Europa për vizat, në moment u hapen vizat e para. Po. E mbyllur. Dim tani tek historia e ku ishte tek puna e fjalimit të Po ti më fal burim, ai ke dëgju qendrimin tim rreth Francës për datën 13. Jo. Unë jam i vetmi gazetar që kam demantu gjithatë që është shkru në mediat kosovare dhe kam thënë që nuk është e vërtet që Franca dhe Macron po i blokon vizat. Për kundrazi, duke i falenderu presidentit Francës, ne do levizin të lirë. Edhe ai kushti që e kanë gjerë, kam thënë që është kusht teknik. Që ta gjem dhe burimin, po. Po, s'po dëgjohet mirë. Po. Unë s'kam asë një vrejtje. Nuk është debatit. S'kam vrejtje ndaj Francës për vizat. Besoj se kemi një debat, një tjetër emision për vizat për Kosovën. Besoj se nuk është emision i sot, po që... Po pra? Të arni të rivim nuk e di se Rova dhe ku ishte pika e parë që për të shumë të arni në qyllet të Evropës. Ta kemi Rama Kurti, është i vëmën shumë Kreshniku, cili do t'i bëj një pyetje pas taj për bashën. Kreshnik do të diskutoj me të në bashkatë, po. Po, po, ta kemi Rama Kurti, shikoni, do të preferuaj që ajo nuk sigurisht nuk do të përshtim në sup, më mirë kjo të rimbëllësyt të tregojnë si vla me vla, se sa të tejkurizim. Por, do kështë preferuar që këtë takim, me mbëllësysh, apo mbëllësysh, të bësh në Tiranë a në Prishtinë, kokë më kokë, për para se Rama të bëndë të mbatë halim në Strasburg. Ashtu si Macroni me Merkelin Asakoj, apo me Olaf Scholzin sot, bilen kokë më kokë, për një darë, për para se takim të rëndësishme, a do të që bërë Rama. A do të që thjeshtë në për një shtemi servis apre-vendë, në anglisht më duket after-sale service, do të thjesht Rama të merte dafinat e fjalimit të imajtë në Strasburg, dhe ndi është i fyre përse... Po e zvoglon figurën e Kurtit, kur shkon dhe i mbyllë sytë, e quan me emër të shkurtuar... Janë gjera të vogla, atë ku se janë dhe akord me Kreshnikun. Për mua, kjo gjesti se për përdorim të brëndshëm, nuk ishte përdorim të jashëm, sepse aty Rama gabohet. Rama mund të bësh shumë më tepër strategi dhe determinues për politika qiptare në Evropë, nëse i tregon të Evropës që bashkë me Kosovën e një aks Tiranë-Prishtinë, që nëse mund të shkojnë dhe bashkimit, aty Evropës i dridhen leqet, po ai shumë sa u drodhën leqet nga Erdogani me 1 milion refugjatë. Dhe këtu është gabimi Ramës. Rama zodi një strategi bashkëpunuese me Vučićin dhe Landau, në një kohë që neve shqiptarët bashkë do krijonin një masë kritike. Dhe shkoj edhe më tepër akoma. Rama mund të shkonte edhe në Shqipëri, të çonte edhe në Kosovë, plimin e partive pro-unionit, se kjo është demokracia, ku ke parti pro-unioni në Belgjikë me Francën, ku ke parti pro-unioni në Kanada me Francën. S'ka asnjë turp, asnjë komplet, ke parti pro-unioni. Dhe këtë bëri Rama gabim, që nuk është pyetja syve dje, që ndryshon gjërat. Në regull, jeni të tre një panel që doni një minutar shumë gjatë për të biseduar. Unë të falenderoj burimi për ndëryrje në program sot. Do shta do flasim më gjatë për atë çështjen e vizave të Kosovës në të ardhmen. Falenderit shumë, Zeka, për prezencën në studio dhe bisedën. Dua shumë shkurt të bëj një pyetje për zotin Kreshnik Spahiu, me cilin duat nalën pak të politika shqiptare dhe kryesisht të këzoti Lulzim Basha. Foli Berisha për para pak ditësh, Spahiu duke thënë që Basha nuk u thton dot në Shtetet Bashkuarat Amerikës pas problemit që pati me parat ruse, financimi dhe të gjitha. E kemi tani më zyrtarisht një foto të Bashës në Shtetet Bashkuarat Amerikës. Si do ta komentoje? Gjithmonë e vërteta është relative, nuk është absolute. Ka një fakt që Lulzim Basha 5 vite nuk ka udhëtuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ka një fakt tjetër që Lulzim Basha si janë anulluar 2 herë takimet zyrtare të nivelit lartë në Washington dhe në Departamentin e Shtetit, dhe janë anulluar në minutat e fundit qëllimisht për t'i dhënë mesazh drejt për drejt politik për pozicionin që ai duhet mbante në raport me Sali Berishën dhe me strategjin dhe politikat amerikane. Tani do të thoni ju pse shkoj ky Lulzim Basha në Amerikë. Së pari duhet të qarojmë me njerëzit që Basha nuk ka qenë non grata në Amerikë. Okay. Ka një dallim, ta kuptojnë shqiptarët, çfarë është shpallja non grata dhe çfarë është refuzimi vizës për të shkuar në SBA. Që ta kuptojnë njerëzit,
të viza i është refuzuar të paktën treqerekut të pronarve të medjave në Shqipëri, të cilët edhe sot nuk udhtojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por kjo nuk do të thotë që këta pronar të medjave dhe televizioneve shqiptare janë shpallur non grata. Nuk është janë shpallur non grata. Po ashtu janë një pjesë e politikanëve shqiptar, të cilët të bashkëpunojnë kryesisht me Sali Berishën dhe Partinë Demokratike, të cilëve është ndaluar hyrja në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por ende nuk janë në listën për të shpallur non grata. Shpallja non grata është e një niveli më të lartë. Le të themi, unë personalisht jam i shpallur non grata në Greqi. Okay. Me një vendim në cilin konsiderohem që rrezikoj rendin kushtetues të shtetit grek. Pra ka një motiv të caktuar, ndërsa kjo dhënia, mosdhënia e vizës është një gjë krejt tjetër. Mosdhënia e vizës mund të ndryshojë në çdo moment. Dhe në këtë moment Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë gjykuar që Basha të udhtojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tani, pse e kanë lejuar që të shkojnë? E kanë lejuar që të shkojnë sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë disa plane për çmontimin e Berishës nga dhe largimin e tij nga politika. Dhe një nga planet dhe strategjitë kryesore është që ti eliminojnë gjithë krahët politik, pra të mos lejojnë aleat të fortë dhe ti marrin Partinë Demokratike nga kontrolli, pra t'ja largojnë nga kontrolli. Tani duhet parë ditët në vijim nëse Lulzim Basha ka qenë thjesht në një konferencë apo ka pasur takime në një nivel më të lartë. Në nivele të larta politike. E kuptoj. Sot Lulzim Basha faktikisht nuk përfaqëson asgjë. Vetë e ka lënë veten disi pasiv, pra kur largohesh dhe tërhiqesh vetë, nuk të fuqizojnë dot as takimet në Washington, as Londër, as Bruxelles, pra, dhe as Berlin. I duhet pak më tepër, Po, në qoftë se nuk ke njerëz dhe vota, nuk ke vokacion politik, por ai dhe nuk artikulohet, ai tani as analiza apo le të themi deklarime politike nuk bën. Nuk ka dalë pra, më nga, kjo është vërtet. As person mediatik. Pra duhet parë dhe ndoshta ata e mbajnë në stolin e rezervave, që në një moment caktuar për ta parë si opsion politik për ta përplasur me bashkëpunëtorin e tij Berisha. Falenderoj shumë Spahiu për ndërhyrjen në program sot. Faleminderit shumë për gjitha opinionet.